Bali, Poloni. Tu banoni ju? Po he bur, bashkë tu. Ore, kërkojnë mikun tim prej Tropoje, Avdi Palla. Që këtu ka shpajnë, po Avdia s'është prej Tropoje. Po pse mre? Për ka është ai? Bashk prej Skraparit. E çuditshme. Po Lush Ciapi prej Puke, tu e ka shpinë? Orë t'i shokë, Lushi këtu ka shpajnë, po s'është prej Puke. Po pse mre? Ka është ai, apo prej Kuksi? Po qëfar Kuksi të rëbur? Lushi është bashk prej Skrapari. Ore, po më qëtit krejt të mu. Mosu që ti t'hi shërbur, se gjithë palatin është prej Skrapari, bele dhe prënari është prej Skrapari. Sa që këpës? Po fëllë mërë burë, fëllë. Po ty, si ta thonë emri? Hajretin, Haredin Maloku. Shqyr që takova një ka veriu. Qfar veriu, mërë, qfar veriu? Këshu më fëllë me të dukës të amon verior të mërë burë. Mas e dhanë të zoti. Po pëse mërë? Po ti, për ka je? Bash prej Skrapari. Për ty nuk e di, po ma mirë është me konë prej Skrapari. Jo, për ja. Unë erda si gjithmonë me lemru se ka PD-ja miting. Mas ma zë me goj atë parti koti, se ne jemi gjithë me LSI. Shiko, ti nga e folmja që i këta mom Skrapali. Po që ashtu bre, ata thom një bete. Me gjithë qef. Mor ju burra do bajbe, pasha shile, pasha dhe. Du me këdu një kong të re, një kong të re për një burë shteti që mër leket i fut ke gjepi. Po ka në erdi këtë trim-trimi, vetë e thasë është filimi. Ore që të më mushet menja top mu, që ti e ka Skrapari, a ma kënoj kong të dëmirë zyko kamerit? Mi gjithë që e, po pasha zote se kam qiftelin me veti.